Partia Demokratike zyrtarizoi edhe dy drejtues të tjerë politik të Morali Zoti në Berat dhe Xhelal Mziu në Dibër. Mziu ka qenë një pikë e fortë e Partisë Demokratike në zonën e Kamzës, aty ku ishte disa mandate kryebashkiak dhe ka udhëhequr shumë betejë elektorale të Partisë Demokratike. Sot ai është përballë Olta Gjaçkës së Partisë Socialiste, ndërsa shpreti vendosur për një rezultat rekord në atë qark të kthyer në simbol të shitblerjes së votës për shkak të dosjes 184. Puni bëj thirrje Gjaçkës që të rrijë aty të përballë dhe ta lexojë me sy e saj votat e qytetarëve dhe të marr humbjen më thellë që ka marrë ndonjëherë Partia Socialiste në këtë qark. Xhelal Mziu angazhohet për një fushat të fortë e afër qytetarëve, ndërsa thotë se si drejtues politik do të minimizojë rrezikun për të përsëritur 2016-ën, ku siç thotë edhe drejtësia votat u blen masivisht. Absolutisht jam i gatshëm për të përballë me këtë sfidë dhe për ta mundur të keqen dhe jo vetëm mund, por bashkë me strukturat e PD-s, por edhe me qytetarët e këtij qarku jam i sigurt që do të marr një fitore spektakolare, të cilët do t'i rikthej edhe një herë atë rezultat që ka patur qarku i Dibrës në vitin 2009. Lul Zimbasha ende nuk ka caktuar drejtues politik në qarkun e Kuksit dhe të Gjirokastrës, ndërsa më herët u konfirmua në krye të fushatës në Shkodër Helidon Bushati, Gazmend Bardhi në Elbasan, Enkelejda Alibeaj në Fier, Bujar Leskaj në Vlorë, Edi Paloka në Durrës, Mark Marku në Lezhë dhe Edmond Spao në Korçë.